Zotë 20 vjetë që kam stadium, problemi i rrugëve i pagave është kryesisht me Astit Gjyrezin edhe të shkojnë e funit me Suat Licin. Problemi është që na shkojmë i thujmë Suat Licit që në rrugë, edhe ai momentin që ka ardhë ka thënë nuk kam asë një dhuj problemit, nuk kam parë mi olonë dhe s'kam që u bëjë. Nësa, na asë kërkojmë rruga shtesë, asë kërkojmë një të si punet, asë kërna kërku 15 disha, asë kërna kërku orë jashtë orarit, kërkojmë një të rrugë minimumin, që se ka kushin shku edhe më të vogël se na, po ata nuk në e japin. Këtu ka njërë që janë për bukë thatë, nuk kanë me që me përgu drita, ujë, ato të gjitha, e ma, në gjanë është e se ore, me bëmë, smuri shalë, zbëmë, që a i dhëtë me ne i pashku në spital për me pagu i lachët. Gjatë 5 muaj, jo gjatë 5 muaj, po gjatë 6-7 vjetë që ka nëllë të probleme, që që janë pagu siguracionet, ne punën e kena bëmë nërën matë mjëtë mundshme, që që sa fështirë është puna ju? Puna ju është e fështirë, që do mështë dy ditë para neshës, ditën e neshës, ditën e mas neshës, janë jashtë zëgoni shtëpën punë të fështira, me gjithë dhe neja kena përbalu, që nuk kena kërku lëmosh për këtë punë, po në kërkujmë rogat, ata që neja kena bërë punën, ata më në pagu hakun.